procedurat për importimin dhe eksportimin e mallrave në doganat e Kosovës kryen për 15-20 minuta, nuk marrin më shumë. Ndërsa mallrat tona ballafaqohen me vështirësi dhe me barriera të ndryshme jo tarifore, me qëllim që të zhagiten edhe që të mbrohen me barriera jo tarifore vendet e rajonit dhe kjo është e theksuar sidomos në periudhën e verës. Natyrisht një treg i tillë do t'i përkrahte këto. Mirë po, a nënkupton kjo se ne kemi shtru pyetjen vazhdimisht, a nënkupton kjo se duhet të ketë një union doganor. Dhe këtu është do të thotë ajo pika ku ne nuk kemi dashur të kemi kompromis, sepse ka implikime shumë të mëdha pastaj, dhe natyrisht janë edhe aspektet politike, po ashtu, situata fiskale në Kosovë, tani më e dim, është një gjendje shumë stabile, një gjendje shumë të mirë, a do të nënkupton të unioni doganor se mund të rrezikonim stabilitetin fiskal, edhe është instrumenti vetëm i politikës ekonomike që e kemi, sepse dihet Kosova me mungesën e valutës nuk e ka instrumentin e politikës monetare, pra e kemi vetëm politikën fiskale. Dhe kur e kemi parasysh edhe nivelin e borxhit publik, prej rrëth 14% që është nivelli më i mirë në Evropë, se lejmë në Balkan, dhe vendet tjera që i kanë te i kalu gjitha limitet ligjore me 60-80 e mësi për përqind borxh ndaj GDP-së, këtu ato mund të kenë edhe, do të thotë, nxitës apo motive tjera për të ndryshuar dhe politika doganore që ka mund të mos jenë të përshtatshme për tregun e Kosovës.